A ka pasur një takim midis jush dhe Alice para largimit nga 313? Ishte takimi pashmangshëm natën e revoltës, kur u shpërthyen dyert dhe të burgosurit në revoltë sipër kishin pikësonimin të mbërrinin e qelin time, me idenë funksionuese ose jo se pa nanon sfitohet liria. Kështu u gjenda pandehmas në qelin prej 15 metra shkatror, i rrethuar nga 45 vet, midis të cilve të ashtu quajturit ka po banda më të rrezikshëm të viteve të fundit, 7 gra arkëtare fondacionësh, një çift italian i ndar prej 45 ditësh, që në panikun e përgjithshëm puthëshin dhe derdhin lot gëzimi. Midis tyre ishte edhe Alia që mori një gërvishtje në ball, kur dy hasëm zorëm thikat për të larë hesapet. Ishte një kontakt kret njerëzor, e vlerësova veçanërisht pasi ai për asnjë çast nuk humbi gjakftotësinë. Çndryshim ka pësuar marrëdhënia juaj me Berishën nga viti 91 në vitin 97. Marrëdhënia ime me Berishën nuk mund të them se s'ka ndryshuar. Kam pasur dy ekstreme kontaktesh me të. Me Berishën e 90-s në godinën e zërit të popullit kontrollonin boçet e shkrimeve të njëri tjetrit dhe diskutonin plot pasion për çmund dhe çduaj ndryshuar që të sigurohej hapja e shoqërisë shqiptare. Ato ditë kur ende ndihej zemra e kardiologut që rrihte, ndryshojnë shumë nga dita incidentit të Shkodrës kur na bllokuan rrugën dhe ai lëshoi shprehjen Shkodra nuk i do socialistët. Më kujtohet i kem thënë, zoti Berisha, të gjithë po presim që ju të ndihmoni Partinë Demokratike të qeverisë më mirë vendin, duke e lënë të pavarur dhe të arrini personalisht të bëni mirë presidentin. Këto janë kërkesat minimale dhe maksimale që do t'i shërbejnë qetësimit të situatës. Pas kësaj erdhi më një herë Burgos, janë ndjekur nga 101 veprime të Berishës që më shoqëruan në burg. Për shembull, ende pa u bërë publik mocioni i përsambërritur në zyrat e PS-s, Berisha e mori vesh nga të parët. Më njëherë u dërguan 4 gardian special nga Tirana që bllokuan dhe sportelin e qelisime, duke më shpëtuar si faku nga mint. Porosia e tij direkte ishte: "Kujdes, nga burgu ka dalë një letër tepër e rrezikshme për politikën shqiptare." Megjithatë, mendoj se Berisha është skematik në tipin e tij reaktiv apo reflektiv, në sjelljet morale, njerëzore dhe ato politike, ndaj nuk më është dashur të harxoj kohë për vëzhgimin e tij. Mjediset intelektuale dhe media vënë në përdorim logjikën maksimale për të ndjekur kurbën e mendimeve dhe veprimet e Berishës, por në të vërtetë nuk gjendet shumë logjik tek njeriu i cili qëndron gjatë brenda tipit që kërkon zgjidhje vetëm me anë impaktesh negative. Ende vazhdoj të shpresoj se Berisha do dalë nga ky tip. A mendoni se presidenti ka ende kohë për të rritur? Patjetër, po të zhvishet nga ndjenja revanshit, do pranoja çdo lloj ambicie profesionale, intelektuale, apo edhe ato sfida djaloshare të ndeshjeve fizike, por ku rrjetin e hedhshme për pushtet që bëhet fenomen i rrezikshëm social, do e mposh vetveten, sepse ka edhe një familje të mirë, që si duhet vetëm për t'i lidhur këpucët apo kravatën, por për shumë më tepër, a do linte nevoja e krijimit të qeverisë së pajtimit kombëtar nëse nuk shkatërrohej ajo e stabilitetit? Njeriu mund të ndihmohet të veprojë ndryshe dhe kur rrethanat sociale nuk e favorizojnë për të kultivuar më tej shpirtin e aventurës, çfarëdo qoftë ky pozitiv ose negativ, një formulë si ajo e qeverisë së stabilitetit e përafërt me atë të pajtimit kombëtar, mendoj se ishte shtrati politik dhe institucional në të cilin duhet të ecte të paktën tranzicioni shqiptar, deri në mbylljen e ciklit të reformave fundamentale që të hynin pastaj në një shoqëri normale, ku do të alternoheshin forcat në pushtet. Po qëse nuk do të ishte sulmuar dhe shembur qeveria e stabilitetit, do kishim arritur tashmë në një tjetër logjik zhvillimi politik dhe klima nuk do të ishte kaq e mbarsur me urrëtie. Gjithashtu eksperjenca pozitive politike që kishte krijuar stafin e specialistëve të ekspertizës në shtet, gjë që i është pamundësuar vendit. Çfarë shikoi Nano, ndërsa partia e tij firmoste kontratën politike të 9 marsit? Ditën e parë që shkova në tryezën e partive i thash Genspolos dhe Ylli Vejsiut, të cilët i respektoi dhe kjo është e vërtetë si profesionist, si intelektual, si njerëz që e njohin etikën e marrëdhënieve publike në shoqërinë moderne. Ju kuptoj shumë më mirë në gjuhën huaj, por ju lutem shlirohuni nga diktati që ju detyron të flisni ndryshe nga ç'mendoni. Thojani edhe Berishës këto dhe ejani të punojmë së bashku për një politikë të re, për një frymë të re bashkëtesë. Përjetuam për disa sekonda dramën e brendshme dhe pastaj shtypën butonin e kasetofonëve të instaluar në kokë. Është fantazuar shumë për Trieste 91. A ekziston një prapaskenë së cilës i ka ardhur koha të dalë në skenë? Takimi i Triestes nuk është kaq konspirativ sa ngjarje që mund të ketë ndryshuar jetën politike në vende të tjera. Një nga parimet e sjelljesime politiko-shoqërore ka qenë mosnjohja e prapaskenave. Kjo sepse kam dashur të fus në politikë potenciale njerëzor. U ndodhëm pas një ftese të përbashkët me Berishën, me Eksin dhe të ndjerin profesor Çoku, në mjediset e hotelit ku pushonin para nisjes në konferencën e socialdemokratëve evropian. U krijua kështu një marrëdhënie shoqërore e pashkëputur nga raporti mes nesh në Shqipëri, ndërsa Berishën e kisha përballë dhe profesor Çokun në krah, shtrova në mënyrë të natyrshme shqetësimin se Saliu po i elektrizonte në mënyrë të tepruar masat.
Ishte koha kur Berisha kishte vënë në lëvizje karvanin e tij karizmatik elektoral. S'më duket sfidë e papërballueshme, i thash, por ne të tjerët nuk kemi pse futemi. Turmat një ditë të dalin jashtë kontrollit dhe në momentin kur djajt duan futur në shishe, sepse një qeverisje e qëndrueshme nuk kupton rregulla, do të jetë për të gjithë vështirë të disiplinojmë reaksionin e të revoltuarve. Por ajo çka un kërkova ishte të qetësonim bashkë njerëzit dhe jo të irritonim. Profesor Çoku përpoqte meditonte që dialogu të hynte në këtë shtrat, duke qenë prezenti bisedës së dy eksponenteve kryesor të forcave që po ndaheshin në atë fushatë elektorale sapo të nisur. Në Trieste un kam kërkuar nga Berisha jo ndarje postësh, por ndarje përgjegjësish, siç duhet të ndodhë në një botë të qytetëruar mes pozitës dhe opozitës. Pra të ndahen jo vetëm përgjegjësitë e qeverisjes, por edhe përgjegjësitë e kontrollit që ushtron qeverisja. Atëherë që keni pa kënaqur nga qeveria fino, un jo. Revoltuar është Ceka, ata njerëz që kemi dërguar në qeveri nuk janë më të keqin se ne, as ne më të mirë se ata. Nuk ke një zgjidhje e rastit për precipitati kësaj klime, i këtij brezi, i këtij ballafaqimi idesh. Problemi është tjetër kund, është përplasja e ekzekutivit paralel të presidentit me ekzekutimin real. Kështu qeverisi ka mbetur pak terren për të vepruar duke qenë se shumë kohë më parë Berisha i ka marrë masat për të qenë i siguruar. Dhe kur qeveria ti dilte jashtë kontrollit, nuk është kryesore veç formula e re e ekzekutivit, siç është kjo e pajtimit kombëtar. I rëndësishëm sidomos është krijimi institucioneve të reja me marrëdhënie dhe kufi të ndarë bashkëveprimi e pavarësie njëkohësisht. E vërtetë është se keni gjetur Finën në Kinder Surpresa? Kryeministri Fino, të cilin e kam ndër shokët e mi më të mirë, ka krijuar një imazh publicitar dhe politik të plot. Nëse ju e shihni të përshtatshëm dhe për marketingun, në të vërtetë fytyra e tij e qet në shfaqjet publike, afron jo vetëm ato që duan çokoladën, pasi shpreh më së miri efektin qetësues që ka kjo formulë qeverisje për njerëzit të dëshpëruar dhe me shpirt të trazuar. Ju i shërbyet më mirë PS-s brenda apo jashtë burgut? Sidomos media nuk më ka lënë të ndihem në periferi të politikës shqiptare gjatë periudhës së burgut. Besoj se kam ditur të pozicionohem si duhet, qoftë jashtë apo brenda ti.